Dy vite, rreth 10.000 dollar, shumë dije dhe koha e lirë, janë nevojitur inxhinierit suedez Axel Borg të krijojë fluturakën funksionale për një njeri. Ky lloj droni udhëtues nuk është i vetmi në botë, por është e sigurt se është unik për numrin e rotorëve. Borg në fluturakën e tij vendosi madje 72 prej tyre, secili me elektromotorin e vet. Sistemi prej 72 rotorëve është ndarë në 5 pjesë dhe me të gjitha prej tyre menaxhon piloti, i cili ndodhet në mes dhe përjeton kënaqësinë e fluturimit, natyrisht nëse me këtë rast nuk i pengon era ose zhurma shurdhuese e motorëve. Elektromotorët mbushen nga bateria me peshë 35 kg, ndërsa tash për tash koha autonome e këtij monstrumi është rreth 10 minuta. E gjithë fluturakja peshon 162 kg dhe nuk dihet deri në sa metra lartësi mund të kalojë. Borg thot se ka prodhuar këtë lloj fluturakeje nga dëshira e tij dhe nuk mendon të bëj prodhimin e saj komercial, derisa në treg të mos paraqiten bateri dy fish më efikase.